Para përmendurës së dame gruevit në Smilef, rreth 10 antar të klubit kulturor bullgar kanë shënuar 110 vjetorin e kryengryqjes së Ilindenit. Në këtë rast kryetari i klubit Lazar Mladenov tha se bullgarët maqedonas kanë qenë të diskriminuar. Nuk ka asnjë bullgar që të mos jetë i nënshtruar gjuhës së urreqjes, frigës, largim nga puna, po edhe për ndjekje gjyqësore, tha Mladenov. Të respektojnë të drejtat e të gjithë qytetarëve. Ata që duan të jenë maqedonas, le të jenë maqedonas. Ata që duan të jenë bullgar, le të jenë bullgar, tha Krasimir Karakaçanov nga VMRO SMD. Ndërkohë presidenti bullgar Rosen Plevneliev dërgoi letër deri tek organizatorët e tubimit, ndërkaq që në tubim mund të dëgjojë retorik për rënjë të përbashkëta, histori të përbashkëta, po edhe vlera të përbashkëta historike.